Prokuroria e Tiranës kërkon që të njihet me dokumentet e vizitave shëndetësore në spitale të fëmijës së mitur që u keq trajtua nga administratorja e kopshtit Diren në Sauk. Dokumentacioni është kërkuar nga prokuroria për të mësuar lidhur me pasojat që ka pasur 3-vjeçari i keq trajtuar. Një herësh, me dokumentet, prokuroria ka kërkuar sekuestrimin e disa regjistrave të mjekëve, të cilët kohët e fundit kanë ndjekur shëndetin psikologjik të fëmijës së mitur. Për llogaritë të këtij hetimi, prokuroria e Tiranës ka marrë në pyetje babain dhe nënën e vogëlushit 3-vjeçar, të keq trajtuar nga Anjeza Shabani. Dy prindërit kanë treguar të gjithë peripecinë dhe problemet që shfaqte fëmia i vogël. Sipas tyre, çdo pasojë fëmijës i vjen nga dhuna e turbuar e administratorës Anjeza Shabani. Ata i kanë vënë në dispozicion prokurorisë dhe një dosje me materiale, si fotografi, ku tregohet dhuna fizike, vizitat mjekësore dhe një sër dokumentash të tjerë.